Se ne po flasim për persona të cilat punojnë në kushte të vështira dhe sigurinë në punë. Po qytetarët dhe ne të gjithë ne jemi të pasigurt në shtëpitë tona nëse kemi rritjen elektrike para një herë sakt apo jo. Ja. Më thuaj kur ka ardhur për herë të fundit ose një qytetar e ka bërë mbanesën e vet kontrollin për tokëzimin dhe për pjesën e automatëve mbrojtës. Ne sot kemi në përpallate panelet e automatëve kryesor ose të sahatëve pa dyer. Pa ku asnjë rregull i sigurimit teknik. Vjen ai faturisti çdo muaj e shikon matën. Po, matë shikon vazhdon punën. Shpesh edhe në mënyrë abuzive. Po pse nuk referohet kjo pjesë? Kjo duhet rregullohet nëpërmjet administratorëve të pallateve, të cilët do të nxjerrin kostot për bërë këto. Ne flasim për pjesën e administratorëve të pallatit, por kjo duhet rregullohet me ligj. Mirë, më mirë. Duhet që gjithë secili, paktën pallatet e vjetra shumica janë pa tokzim. E kanë akoma tokzimin të tubacioni ujit. Që skandal, ta mendosh. Po të flasim pastaj për pjesën e rrjetit të shpërndarjes. Ne kemi 28.800 km, 35 vite pa undruar ato telat që shikojmë atje. Një përcjellës ka një cikël 50 vjet maksimumi, pra i rritet rezistenca specifike, pra dhe dëmtohet pastaj. Kemi 11.600 kabina elektrike 6.000 volt. Jemi vendi unik në Ballkan. E gjithë bota po i vendos 20.04, ne kemi 6.04. Dhe prandaj qytetarët, se ne flasim se Shqipëria është vetëm Tiranë. Atje edhe në fshat Tiranës, por edhe një qytet tjetër me zi i ndizet ai poçi dritës, se i veten 180 volt. I digjen elektroshtëpiake, i rrezikohet jeta. Dhe kjo duhet zgjidhet me ligj. Kjo është emergjente, sepse ne jemi përballë faktit ku tjetri vetë lahet ndushat dhe vdes nga korrenti. Pra bie në kontakt me rrymën elektrike.